pas skandalit të publikuar nga gazeta gjermane Bild, ku del në gëdrit mekanizmi i blerjes së votave nëpërmjet krimit dhe se drejtuesi real i fushatës së Partisë Socialiste është thjesht një trafikant ndërkombëtar droge, me të drejtë të gjithë presin dorëheqjen e Edi Ramës. Por kur bëhet fjalë për pushtetin dhe mbajtjen e tij me çdo formë e me çdo mjet, Edi Rama është krejti paparashikueshëm dhe nuk zhgënjen asnjëherë. Kryeministri i legjitim, i ardhur në pushtet, me votat e blera nga krimi, siç edhe konfirmuan përgjimet e fundit të gazetës Bild, jo vetëm nuk po e konsideron dorëheqjen, por është vënë në mbrojtje të Vangjush Dakos, duke arritur deri te kërcënimi publik i kujdo që nxjerr sekretin e bashkëpunimit me krimin për blerjen e votave. Me apo pa dorëheqje, Edi Ramën nuk e beson më askush. Edhe ata që e besonin sado pak te kryeministri mafioz, sot janë të qartë se gjithçka ka ndodhur me bekimin e tij. Nëse do të ishte e kundërta, Edi Rama do të kishte dhënë dorëheqjen me 10 herë. Do të kishte dhënë dorëheqjen atëherë kur u faktuan akuzat e opozitës se Shqipëria u bë hambari i drogës në Europë. Se Edi Rama, ai vetë, kishte futur kriminal në parlament. Se kryetari i bashkisë së Kavajës, Elvis Roshi i famshëm, ishte përdhënues dhe trafikant. Se Sajmir Tahiri mbështeste trafikun e drogës. Se vllai trafikant i ministrit brendshëm, Fatmir Xhafaj, vazhdonte trafikun e drogës i pashqetësuar në Vlorë. Se koncesionet, pothuajse 2 miliard euro, ishin të miqve dhe të financuesve të Edi Ramës. Se projekti Unazës Re ishte një skem gjigande vjedhje përmes një kompanie fantazëm dhe shumë skandale e aferave të tjera korruptive që kanë zhvatur dhe varfëruar shqiptarët. Edi Rama nuk mendoi asnjëherë ta jap dorëheqjen për këto skandale. Këto skandale, të cilat po pengojnë prej 6 vitesh nisjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Duke kërcënuar e duke sulmuar këdo që kanë nxjerr prova për ta, duke manipuluar të vërtetën, duke fabrikuar dëshmitarë e prishur prova, Edi Rama i ka mbrojtur të gjithë ata nga drejtësia, për të mbrojtur pushtetin e tij të kriminalizuar. Pas përgjimeve të Bild, që faktojnë blerjen e pushtetit përmes krimit, është e qartë pse Edi Ramës i duhet prokuroria nën kontrollin e plot të tij. Një prokurori e pavarur do ta kishte zbatuar ligjin, do t'i kishte vënë para drejtësisë pushtetarët e lidhur me krimin dhe ata përfshirë në afera të rënda korruptive. Edi Rama i mbron kriminalët e tij brenda dhe jashtë politikës, sepse ai e ka të qartë se as nuk merr e as nuk mban dot pushtet pa krimin. Prandaj, largimi i Edi Ramës është zgjidhja për të shkëputur lidhjet e politikës me krimin dhe për të çliruar zgjedhjet nga pengmarrja e krimit. Me Edi Ramën, synimi i vetëm i cilit është të mbrojë pasurinë dhe pushtetin e tij të kalbzuar nga krimi dhe nga korrupsioni, shqiptarët kanë vetëm një zgjidhje: të bashkohen në protestën kombëtare më 8 qershor. Pjesëmarrja dhe vendosmëria e shumicës së shqiptarëve për të mos planuar paktin e tij me krimin është përgjigja më e mirë për kryeministrin ilegjitim të votave të blera me krimin. Faleminderit.